Dhe jemi rikthyer këtu në ditë pas dite, përcollëm Balina Budinakun për të pritur një tjetër bukuroshe, e cila sapo ka mbërritur në tavolinën tonë dhe aspiron shumë, sepse aktualisht ajo është modele, konkurente në Miss Universe 2022, Rigelsa Cypi, e ftuara e Santana Çomurës. Përshëndetje, përshëndetje, mirë se u gjeta. Na zbukuron në studion kështu në mënyrë. Faleminderit. Rigelsa është 25 vjeçare, emri së cilës edhe pse jo shumë i njohur në Shqipëri, por kur sukses në Itali, vajza me origjin nga Fushkruja, interesante kjo, por e rritur në Rom, duket se nuk ka patur frikë të provoj fushat të ndryshme, deri sa ka gjetur veten. Pasi u diplomua për stomatologi, Rigelsa nisi studimet për aktrim. Nuk vënoj shumë dhe me një herë, pas kësaj kuptoj se modelingu ishte dashuria e saj. 6 vite më parë, Cypi nisi karierën si fotomodele duke punuar në fotografin e televizionit të Mediaset, Aldo Suraca. Po? Këtu do t'i hapeshin shumë dyer dhe ndër vite do të rëmbente dhe çmimin si Miss Fotomodela d'Italia 2018, Miss Fotogenia, kështu thuhet, Miss Fotogenia, Genia, se më kanë shkruar në Itali Miss Regineta d'Italia 2019. Kështu do t'i thuash? Pra shumë tituj që i ka marrë bukuroshja që ka mbërritur sot e ftuara e Santana Çomurës në tavolinën tonë. Më jam në fakt shumë kurioze për faktin nga stomatologe, në aktrim, nga aktrimi në modeling dhe së fundi me sa di edhe organizatore eventesh luksit që kanë lidhje me artin. Po, është sakt. Është sakt. Po. Tani çfarë lidhje kanë me njëra tjetrën të gjitha këto? Ka qenë një shtytje më shumë për të ndjekur stomatologjinë nga prindrit dhe më pas pasioni yt për vazhduar me pjesën e artit, me pjesën e modelingut? Pjesa e stomatologjisë është ndjekur faleminderit mamit, sepse mami gjithmonë mendonte që do ishte një rrugë shumë e mirë për mua dhe më thoshte ndjeke sepse do kesh shumë rezultat. Ja dëgjova fjalën, sepse isha sigurisht më e vogël dhe në momentin që vazhdoja duke u pjekur më shumë dhe duke kuptuar se kishte edhe shumë pjesa tjera, do me thënë, ku mund të vazhdoja, e provova edhe në të tjera dhe kur fillova me modelingun, isha 18 vjeç dhe më dukte si një ëndër, sepse gjithmonë e kam pas dashur atë pjesë. Pastaj kur vazhdova përpara gjithmonë me këtë pjesën e modelingut, takova edhe kolegun tim për pjesën e menaxhimit të eventeve, që më kërkoi të filloja fillimisht vetëm si imazh. Në eventet e ti. Ti edhe imazhi brendeve të njohura në Itali? Po, jam, kam filluar tani me Il Diamante Gioielli. Është një brend diamantësh që e ka vendin. Në fakt do t'a shpjegojmë një çik, pak se ajo ka ikur 4 vjeç nga Shqipëria, mund të themi kemi një lej pak a shumë në tavolinë. Është mirë. Është mirë. Kemi pak italisht pak shqip, po. Është vërtet ajo italisht, ja. Dhe është shqipja çan çan deri diku. Po ti ju e mbani mend Michel Hunziker dikur kur shkoi në fillimet e veta apo Belen Rodriguez kishin pikërisht. Po, e mbani, pra ti më pëlqen. Pra të mënyrën se të kësaj dite ajo vazhdon të ketë një aksent ndryshe. Sa vajza jeni të nisi deri tani? Tani jemi 30. 15 nga Kosova dhe 15 nga Shqipëria. Ke ndonjë që shef kështu si pretendente? Pra si përjeton këtë eksperiencë në Miss Universe? Mirë, ndjehem shumë rehat, sepse është pothuajse eksperienca e parë që bëj në Shqipëri dhe kur i shikoj vajzat që flasin pak a shumë si unë, sepse e di që e kam pak problem këtë theksin, ndjehem në shtëpi, e kuptuar, nuk kam nevoj të shpjegohet. Po konkurenca si duke që të Danajdi, ka në i vajzë që ndjehem si konkurenca të fort? Po, janë disa vajza, të gjitha janë të bukura. Kusht të pëlqen ty për shumë? Do të themi mi? Po, po tjene, përshumë stafë. Deta Kukumani. Ja, është shumë e bukur. Kemi influencë. Nga durësi. Nga durësi. Po. Të thua se s'ka asgjë të thoni ju për njëra tjetër, në mos u shumë njëra tjetër. A kemi ndonjë gjë të veçantë nga Misi, çfarë presim të ditë? Edi produktorin, a tha që do bëjmë shumë photoshooting dhe do levizim, për shembull këtë fundjavë do jemi në Mirëdit, dhe do bëjmë me pjesën e veshjeve, kombëtare, po tradicionale. Dhe çdo fundjavë ai... Javës tjetër në Vlorë, javës tjetër. Po,
Në Vlorë, në Saranë, në çdo vend. Është kalendari. Finalja është në Pallat Kongreseve. Po, faleminderit. Semifinalja në Prishtinë. Keni filluar me shootingun deri tani, çfarë fotosh keni bërë, çfarë sesione, çfarë keni bërë deri tani? Po, bërëm shooting me fustanin nuserie, me evening dress. Vazhdojnë fustanet nuserie këtu në Vërmisë, a? Po. Edhe me veshje më glamur. Mirë, rikthehemi edhe një herë te pjesa e Italisë te modelingu dhe aktrimit. Ti më duket se ke marrë pjesë në 2-3 filma, andej? Po, janë me saktësi 4. 4? Kur kam qenë gjithmonë personazhi kryesor. Kemi disa plante në këtë moment këtu. Ja, i lutem Luciana nëse mund ta vim pak të plot klipin dhe këtë fragmentin ku është. Mund të hash i gërm, po jo i film. Tu isha... Nuk të kuptova, sepse dhe jemi në mes të... Nga që dhe 2-3 filma, po të mund të filmi flet... Jo, ka 4, po... Ky filmi flet për këtë, do më thonë, personajin kryesor që jam unë, që është shumë e mërzitur sepse i kanë vrarë motrën, dhe ky burri është shefi i policisë. Dhe kjo vajza, po mundohet t'i gjej vetë motivet, arsyet, sepse e kanë vrarë motrën. Duke bërë marrë atë hakur vetë, po temi. Momentalisht ti ke qenë dhe pjesë e një videoklipi të ri, cilës apo ka dalë nga... Po, ja një moment dhe të është e diçka për filmin? Jo, vazhdojmë se e imi është pjetë për në fund fara. Ah, okej. Okej, atër edhe njëherë, ishim të kë pjesa që i bërë pjesë shumë shpejt e një videoklipi shqiptarë. Ti besojti se qërë videoklipi bëhet fjallë në ajtë? Për që i mirë informë Picasso. Donaldin dhe Elgitin. Me këngën Picasso. Si lindi këtë bashkë punim? Si erdi? Erdi shumë papritur, sepse produksioni Full Moon Production më kërkoj në Instagram dhe më pyeti a Dilja do të në videoklip. Unë më përpara s'kam bërë kur. Ja, pa shohim ndërkohë dhe planet. Dhe e morën vesh që jetoja, do më thënë, në Romë dhe më pritën diri kur erda këtu për ta gjuar në Korçë. Ishte eksperiencë shumë e bukur, shumë e bukur. Dhe ishte era parë që unë isha në Korçë. E kam shijuar totalisht. Në fakt, një nga setet e fotografive që ke bërë, ka qenë se po shihe pikërisht videoklipin dhe veshëm lingerie me Andrea Cecchini të revistës Playboy. Ta, po. Tani këtë natyrën e kësaj reviste, sigurisht një lindë pyetje do të pozoje nude, pra deri ku do të shkoje me pjesën e modelingut, sepse shohim që edhe në videoklip janë, dhe më thënë, goxha sensuale, veshjet, goxha. Ti mendojnë që ka limite në karirën e modelingut, pra shka për hirë të suksesit, duhet të jesh e hapur për t'i bërë të gjitha? Jo, unë kam vendosur që në fillim që nuk do bëj kur foto nudo ose në topless, jam gjithmonë maksimumi në lingerie. Edhe me Andrea Cecchinin ka qenë një bashkëpunim i thjesht, jo, do me thonë, në pjesën... Jo pjesë e Playboyt. Ishte për Playboy, po jo me... Jo e shveshë. Shumë, okej. Aha, e kuptova. Pse vendosë të vijet e Miss Universe njërë? Pyetja ima. Se kaluam ndek, po. Nga ndesh, po në tek, pas taj. Gjithmonë kam qene lidhur me vendin tim. Gjithmonë. Që kur kam qene vogël, e kam bajtu Shqipërinë brenda vetës. E kam bërë edhe tatu, flamurin shqiptar. Po. Edhe e kam parë emisionin në fillim Miss Universe Italy. Dhe aty u informova pak për pjesën e Shqipërisë, në qoftë se kishte edhe këtu. Dhe kur e mora vesh që po, dhe ndosa t'i shkruja edit dhe bëra casting. Më pranuan, ishte shumë bukur dhe me bërën një photoshooting direkt. Mosha më e madhe, cila është momentalisht që po merë një pjesë? Jam unë, 25, dhe një vajzë tjetër që edhe jo është 25. 25. A ka limit në të pjesën e misit? Po, deri në 27. Deri në moshë 27. Pra paske qenë limitet e tua, po thime, o do merë një pjesën e misit? Cëra kur e pjesë të këmisë Universë Italia? Për shëmbull. Për këtë fakt që e ndjej Shqipërinë vendin tim. Italia më ka dhënë shumë, nuk e mohoj kur. Më ka ndihmuar të ecë përpara në punën time, si modele, si menaxhere, por gjithmonë e kam pasur atë të vi në Shqipëri dhe të konkuroj për vendin tim. Mbas misit në Shqipëri apo në Itali? Shpresoj të vazhdoj në Shqipëri. Në Shqipëri, okej, dakord. Çfarë të rëq këtu me Shqipëria që do doje të vazhdoje të rinë në Shqipëri dhe që e shikon si vënd ku mund të punosh dhe të angazhoash? Pse jo, Italia, duke qënë se ke punuar në aktrim, ke patur disa eksperienca? Je gja e formuar, ande? Po,
pikërisht për këtë motiv, kanë qenë disa momente që më kanë bënë të kanë bërë të kuptoj që ne në fakt thashë edhe një herë tjetër kaluam nga dega në deg, por kaluam edhe nga mosha në mosh. A ke ndjerë ti bullizmin aty për këtë arsye futja integrimi yt në këtë botë? Ka qenë vështirë? Gjithmonë kam qenë jo rigelca, por kam qenë ajo shqiptarja. Ka pasur... Andaj të zhjodhën të taj filmi me vrasje? Po, vrasisht o shqiptarë. Kam qenë gjithmonë, sidomos kur kam qenë e vogël, e kam pas vuajtur shumë, sepse fëmijet nuk kanë filtra. Fëmijet i thënë gjërat shumë kollaj, shumë hapur. Dhe më kujtohet një moment, ka qenë ditë lindja ime, i ftova të gjithë, nuk erdhi asnjë. Qa thua, atë mashme, shmele. Pas që unë... Qa moshe ke qënë atë? 10 vjeqë. 10 vjetore? Po. Vetëm sepse ishe shqiptare? Po, vetëm për këtë fakt. Të inkurajuar në Tiranë, vinë shumë italianë që punojnë, që i qasën Tiranës, ta një e shohën si vendin mundësive të dyta. Aq më tepër në stomatologji, do më thëmë kemi turizmin më të, që po vlon turizmin dëmtar. Po, unë kam qenë e pranuar në zonja e këshillit të mirë, tu. Bravo, kështu që. Por e vazhdova në Itali se më doli edhe ndej. Iku koha ku shkonim në ndej, vina po, tak të e tani. Me gjitha të duhet të themi që pavarësisht ti momentit kur ti ishe 10 vjeqë, ti nuk ndalove në asim moment të vazhdosh studimet, të tregosh më të mirën tënde, të merresh me modeling, tregosh shiret e tua. Çfarë të shtynte përpara? Cila ishte shtysa që të motivonte për gjithmonë më mirë, edhe pse siç e the edhe vet, kishte momente të vështira. Unë mendoj që duhet të jetë një traumë për një fëmijë 10 vjeçar, që asnjëri nga shokët e klasës nuk i paraqitet në ditëlindje, ditën tjetër të shkojë në klasë dhe të bëj sikur nuk ka ndodhur asgjë. Po, jam tip shumë i vendosur, mbase në ato momente vuaj atë që më bëjnë, por pastaj nga ajo që më ndodh marr forcë dhe gjithmonë kam qenë kështu. Gjithmonë i thoja vetes, nuk janë ato më të mirë se unë, të më ulin dhe të më ndalojnë në rrugëtimin tim. Kështu që kam vazhduar gjithmonë për para, deri kur të e kapja, do me thënë, atë ëndrën. Sot besoj, në momentin që do jetë dhe finalja e misit, do të shoqërohen, do kemi shok italian dhe shoqë italiane? Po. Sot po? Po, pavarësisht, do me thënë, të shkuarës, kam lidhur shumë shoqëri me disa nga vajzat që kam pasur në shkollë, i dua shumë, gjithashtu kam lidhur shumë shoqëri edhe në pjesën e punës. Edhe ka disa fotograf, disa kolegë të mi që kanë shumë qef të vinë dhe të më shikojnë. Do të ndjekin live. Do të vinë këtu dhe do të bëjnë tifozlik për ty. Po, atë thoni ne. Ti vetë ku e shikon më tepër veten te modelingu, tek pjesa e menaxhimit, tek aktrimi, çfarë mendon si karrierën tënde? Sepse siç e the edhe vetë, kjo pjesa e të marrit pjesë në të tilla gjëra 25 vjeç ka një datë skadence. Gjithë e dim që modelingu gjithmonë është në lëvizje sepse dalin fytyra të reja, imazhe të reja dhe gjithmonë dhe fotografët gjejnë ti këmë të mirë për të fotografuar. Cili mendon se do të jetë hapi i radhës, stomatologjia, aktrimit, ku e shikon veten? Pikërisht për këtë motiv që the ti, është i njëjti mendim që kam edhe unë. Unë dua të bëhem aktore, e kam atë ëndrrën më të madhe. Por pjesën e stomatologjisë e lash si një rrugë të hapur, në qoftë se nuk mundem të arri ëndrrës time, kam edhe pjesën tjetër. Aktore në Shqipëri apo në Itali? Pse edhe në Shqipëri? Ku të qenë, po, më të në punë me akcentin. Dhe jam kurioze në fatë, di si mund të jetë regjimi juaj? Si është regjimi një misi? Shumë i vështirë. Unë mendoj që është shumë i vështirë, sepse unë për vete mundohem shumë me palestër, me pjesën e ngrënjes. Edhe tani që jenë në Shqipëri? Po. Edhe këtu kam gjetur pak vështirësi, sepse nuk janë të gjitha ushqimet si në Itali dhe mundohem t'i gjej sa më... Kjartë kombinosh. Për të marrë. Nga shku jetë e uritur për që në misë, do me të në të bërë. Ne të shkojmë të pastat, për shumë mu dani. Që kursen vetën të ndë jos duhet a hajë se janë për para spektakli, duhet a kemë barkun flet, po si e me fryrë. Verdura dhe kemi që më të shishme në prejme. Po, ajo po është shumë e vërtet, djetë shia ndryshe. Ti flasim dhe për të flet. Si të duke në vajzat shqiptare, si të dukemi në përgjithsi përveç miseve që marim pjesë? Jeni shumë ndryshe nga ato italianët. Italianët janë, si të themë, më të thjeshta. Shqiptarëve i pëlqenë shumë të jetojnë, të shiojnë dhe të... Dua. Dua të bëj edhe unë. Edhe ato mundohen të... Mua më duke se jetojnë. Ne kemi mënyrë stilë tjetër jetese, jo se kanë dhe ato.
Por ato kanë më simple, më të thjeshtë pjesën e tyre. Kanë shumë italianë, kanë tjetër gjë. Po që kujdeset të jesh zakonisht për veten e vet, kurohen, janë për të kujdesur. Jo, them gjë, them që janë më të thjeshtë, edhe sikur të shkosh të një bar, është shumë më e thjeshtë se sa për shembull klubet që janë këtu. Jemi pak më vanitoz, kjo është të gjithë. Jo, ekzagjerojmë pak në stil, do të thosha, ose ata më shkojnë pak përgjithsisht italianët, pëlqejnë vishën me zeza dhe mbeten aty tek ajo. Pjesa e dalës, kurse ne jemi atë që shohim në ekran, duan ta veshim edhe në jetën e përditshme dhe duket sikur. Përveç mirë po gjen thjesht italianët në këtë aspekt apo se shqiptarët që duan të vishen, duan të shqiptarët. Prandaj do të rish. Dgjoj, po bie në sy ti aty që nuk je italiana? Pas shumë vitesh tani, sa vite ke kaluar? Po. Po, 22 vite. Mhm. Edhe si rritur aty? Ka ikur që fëmi. Duhet pak si latinë, se ka të parë. Të gjithë mendojnë që jam italiane ose e latine. Dhe ne vetë mendonim si italiane. Në një personazh me cilin të krahasojnë apo ju ngjan njerëz? Gjithmonë më thonë si Angelina Jolie po ose si Belen. Belen. Jo, dile të thonë. Jam unë i pari. Do të ta them sot. Pasi sepse jam brune. Ndoshta. Ndonjë modele shqiptare që ti e ke të preferuara tënde? Më pëlqen shumë Oriola. Oriola Marashi është e përkryer. Unë shumë herë marrë dhe shembull nga ajo, nga pozimet e saj. Dhe Oriola e ka seksi tash i ti. Prit një minutë, Oriola e ka super seksi. Super. Jo, ka edhe për shembull shooting që bën me veshjen ushtrie. Ah, okay. Është shumë. Aty ke fustanin të dasma Filip. Edhe pse jemi misë gjithë në funda shpërim që ti jemi nusë. Kam një pyetje që lidhet tipike për shumë me Italinë. Ti ke ëndër si 99.9% e modeleve të martohet me një futbollist të famshëm. Unë kam qenë gjithmonë me atë idenë që femra duhet të jetë më e fortë se mashkulli. Oh. Oh. Na fushruja. Bazi edhe është mekanik, hidraulik. Ke menduar në njërë të martohesh me një shqiptar? Po, sigurisht, atë dua. E pas ke një dashur, pas ke një të dashur më duket, që nga mënyra si u përgjigje me njëherë, dikush po na shikon. Jo, gjithmonë e kam pasur mendimin që një shqiptar mund të më kuptojë 100%. Kush po të shoqëron në këtë rrugtim tëndin në Shqipëri? Motra, e cila jeton këtu në Tiranë me mua. Këtë periudhë? Po, këtë periudhë, por edhe familja ime më mbështet shumë. Të mbështet shumë. Mami, në përgjithësi si ka qenë në këtë pozicion? Qa për loli ka luajtur? Mami ka qenë pjesa më kryesore, sepse para viteve ishte ajo që me tha, filloje këtë rrugëtim. Dhe ma të fjale vazhdova, du me thënë këtë pjesën, mami gjithmonë me thot, femra është si diamant, është shumë e bukur, rezaton, por duhet të jetë edhe e fort që mos të thyet nga të tjerët. Sa e bukur kjo? Shumë e bukur, shumë shpe e bukur. Do të thejeshe për sërri... Ishte e bukur, në fe. Do të thejeshe për sërri në të Itali pas kësa eksperiencë, nëse nuk do të ofrojë në një që këtu. Apo ti e kesë një pa tjetër edhe ardhjen dhe pjesëmarrjen të ndë në Miss Universe, edhe për të qëndruar në Shqipëri, theme. Jo, unë për momentin e kam si një pikë pyetje, në qoftë se më hecë në Shqipëri, do rria me shumë kënaqësi. Sigurisht janë një tufë me pyetje që ne na lindin për një vajzë të re, si puna jote me shumë dëshirë dhe ambicia, por mbi të gjitha ne këtë themi që njerëzit kanë filluar të kthehen gjithmonë më tepër në Shqipëri dhe ta gjejnë veten gjithmonë më tepër këtu sepse Shqipëria ofron oportunitete. Kështu që në këtë moment mund të jetë thjesht aktrim, po padyshim që ardhmja mund të çojë edhe në pjesën e stomatologjisë apo shumë profesioneve të cilat ti mund të ndjekësh fare mirë për shkak të shkollës që ke bërë. Ka mbaruar, por që ka përfunduar. Gjithsesi edhe prapë do jam kurioze, nuk e trokitur ndonjëherë në dyert e mediave italiane? Apo më kanë ftuar në disa emisione për të bërë pjesë, por nuk i ndija për mua. Ti të pëlqen shqiptarët? Jo, për çfarë lloj emisione kanë qenë? Sa kanë më kanë ftuar të jem pjesë La Pupa El Secchione, por aty është imazhi i femrës për mendimin tim nuk është ai që dua, domethënë. Aty thjesht është e bukur dhe një kukull. Po. Asgjë tjetër. Në pupa. Në pupa. Me gjitha të, në këto momente që je në Shqipëri dhe ke shumë vite që mungon, a shef diçka që të shqetëson, që të duket ndryshe nga kultura italiane, që po themi do të doje të ndryshoje nëse do t'je për mundësia? Jo, për momentin jam mirë, jam mësua. Edhe frima në grupë aty me sush mas miseve?
Shka që ëmbël, ka që që... Pa. Ka që... Jo, ndihet pak kompeticioni, normalisht. Ndihet. Po, ndihet. Janë vajzat agresive atë? Jo, agresive ka jo. Ka nga këto thashe themi, do fitoj kjo, do... Ka, fem, ka vajza që më ndonë që mu të fitoj njëra, ka tema që më ndonë tjetër. Shma unë danë, to. Të vjen keqe në limitet e moshës për të marrë pjesë në një mis, apo këtë e kishe si finale në tënde dhe me ka që të nëmbyllë e gjithë? Jo, nuk më vjen keqe, sëpse e kam pritur vetë 2022-shin, sëpse 22-shi është numri im, edhe kam nduar që... Beson në numerologji, dhe më. Po, në statistiken. Edhe më nduja që 25 vjeqër jam e pjekur dhe mund të vendos se si të vëproj në çdo aspekt, si të misit, si të tjera. Ok, shumë të qartë. I ka të gjitha aspektet. Mirë, ne të falenderojm shumë që ishe sot me ne. Gjithashtu. Do bëjmë tifo, do jemi pjekur, do bëjmë aty. Do vim në final. Anajtë ndër kemi. Do bëjmë qmim aty, që vim të da kemë për asyqë. Okay. Kush ne ka ndërruar në këtë tavolinë, do trajtohet. Do trajtohet ndrysha. Si që duhet. Mirë, faleminderit shumë. Faleminderit dhe sukses. Do të shkojmë tani në një hapësirë publicitare, i kthehemi pas pak kur pjesën e 8 ku do të flasim për modë. Mos u largoni.